Io. Ah, po' tu che facciani. Che la mocon, c'è una smissa che c'è sempre tu. C'è se io. C'è posto, c'è come se io, c'è così, c'è così. Oh, Martino! Guardate! Tu tu cacca. Guarda di bomba, qua sta bimba. Era. C'è una bomba? Campamento, tu? Campamento. Ah, che ti che non c'è? Io mai non ho capito un patemento, tu? Tash, io sono capace di dimensi, via, sco di dimensi. A poliolos? Non ho dimensi, via. A pomerzito? Sì, ma capisci, papà, capisci. Allora, c'è. Had. Un emetti mua? Po. C'è ridotto. Poi, non ho capito, ma sabì. Vesh, me pomodni, moi. Ma sca? Me pomodni. Poi, io ma sabì. Debuta, potkal zai drejt, un nuk kom qef me grif plokën tem. Kom qef but. Psa, halope? Aaa. Që shkutu, sa bim drejshin. Gru e kam. Po, i ki bat të edhe të kosurve. Ani shka më 202.000 bo, me pasimën. Pse? Qish për s'ka thonë kush halope puna marë një jetë tonë. Njëherë një jetë tonë me thonë puna marë. Duart mas bahaj gore. Ja, nuk kam mjetë hatri, nuk kam qef. Ja, që ati që të më thotë puna marë, unë për të kallet nuk dalë më më pokush. Ja. Kajtë shkuash, kajtë bojnë. Kur zhënë, sanë, ty që kështë i palu, qëto që hadë për himrejnë. Jo, qëtu. Rujo, a? Jo, qëtu. Jo, mërë adë himrejnë. Ja, s'po hinë, mërë. Hëtë mërë himrejnë. Why you? Se? Ja. Ja, se... Po ti për të shka kjo arë, mërë, bu. Pu. Hadë këtë ma mje për kuadë, hadë. Hadë. Që shetë dhe, bu. Kështu. Ngëm. A kjo arë për nëjë sana... A ti arë për 20 euro është kodika. A unë ljupës për të që i mollin e? Po ti për pare kjo arë, bu. A i këmare 20 euro. 20 euro dhe shë më dolin... Si, kronë në dhëmëve me bli. Më s'ba i gore, unë edhe atu i marë shtrajta. Po, ti mos hëtë të më... Më të lo e në ka marë mas. Aha. Martin. Aja të himë rene, apo shka jo? Jo. Apo vjeme mu të i dukon. Ku? Kom e shku më një farvani. Më s'ma prish. Edhe kom pun. Kësi hum na, nuk jem të thirë. Nga, Martin. Nuk jem të thirë për Dallavere, nuk jem të thirë për Qivija, nuk jem të thirë për kur gjon heq veç më mani mu. Se vetë po më vjeni noti me shku. E ke din që ti e në përshim këtu? E shala ku ke mush men, ma në fund, a? Ja, pa. He? Ja, ja, shesh balma. A ma e besën e Zotit, vi ku du në front luft, pa shra këtë vrancim në front, vi me ty, vish me ma ngull, na i sen mus ma ngull. Se ma ke ngull një qimi her, pi përvoje e kam. Ku, besa baftis. Po thëm, besën e ki. Që kësi huvë në jëmë të të morë vishë me orë më mani mu, me madhoni që ty me. Se vetë me hinë si ka sreve që ty edhe njëva që ishin kala blakë. Nga më spetës gotë ma shumë. Jëmë të shku në Drimjak. Në Drimjak? Po. O, në Ferizaj, po. Në Ferizaj. Po, shtime Ferizaj. A tu Ilberi. Po, kishin maru shpitre ata, po. A i migja jonë, besa e ka posë kur o konë migja jonë të në herë. E di. Po, e thëshë në konë, adi ja kanë pa morë një shikë, ja kanë pa dojnë, po nejse tuberkuloza, se sa në asë po, e shka? Kërësurja që ashtu më të njëfë në unë me ta. Një konë është orë me ta, shka, sa është majri ju Ilberi, nuk është më të sa një kjo jyti. Në Gjumëni. Po, dhe në Gjumëni, që të po thamë? I në zatit. Në Gjumëni. Po, e shka? E tani, hajtë ti me mu të kalëzaj për unë, dhe të kalëzaj që të përshkëm që përmonë më bora hati. A ka bo fjollë me nëjë kanta të në gjemës, ata janë mashtje shumë. Vinë në rrejë në shesin fore në shpe, pa shra zotë. Bram ki mu. Ja, ja, të kam ty, ti më lenë lësh, shra zotë janë shumë, ata ku shumë s'koshën janë 50 mashtje ata. U shbet lënë lësh. Reshand! Qa që jëmë gjendje me dhe? Ba, sabib nuk i një reshand, pa shra zotën vinë në rrejë në të shpia. Pa shka më reshand që këmë bo. Po shka pëthu valdeti, di shka mësë. S'po e zërë t'i shkreti, shkë kemi bon t'ash. O, Allah t'i ka bot dhe vjetë. E ki lonë mas dore shumë bat sabit. Po me lene që shumë. Për herë mas zërë, e ki për djali me vendus. Nga shë ka bon, liupa. 3 ditë u najtë me 8-4 ditë ka shku me lene dhe mos u këthy hiq 4 ditë s'ka unë normal që nuk i rri. Heqe e shkaj. Hajde për të nuk se jëthë këtë lanë, dhe ma që kohë, për dhe na e të lanë. Ja, ja, Bacabib, gjallin e ki në spesë banë, do të më asë, adhe, do të me këshyrë mirë ku pohinë. Si jo, në pëmë do këtë teste. Qërë pëmë do këtë? E këmë vroshajnë. O? A, ma të në tjetë dinë që... A, ka po gjalli, a? E ka po... A, i ka pëlqy gjallit? I ka pëlqy, e ka po, vështë këtë në fëtë.
Vesh në foto, më sa bim tash ka ar koha moderne tash, nuk është vesh në foto, ka, a bre është, o ka mirë pak me shit me nejt me ta. Ani, po, edhe e vjera, ani, po mu, më po t'ka të drejti, këmë thonë që gjëlem. A me abisën, bo, pështi me shku onë njëherë me dalë me ta, me po, onë me po, si të m'pilqen, më ka thonë, bo, si t'pilqen ty, ke punë është të krymë. A, ke marë aminin e valdetit? Po. A është i takuat e të vajt? Esko. Mi thonë nuk kom nejnë ru fjallë se t'kallëzova janë shumashi. Me shku me thonë po, e me dojnë jo pa shazotë, na del të lashe, ma të sabim. A e din, i kom thonë pa lajmë. A ta ka vonë aminin aj? E lajmë tha që rëbop ti e din që në kur thëmë po, del po. Ja, ja, po, a të dhëtë, ose dhëtë me shtërmu fërë. Kur thëmë ju, del ju. Kështë që ma kalonë mu këtë punë dorë, se më tha shumë bëbohë në rahatone, ti vindës për mu, ti e ti shka bënë, e kom jetë me shku në shpemi u him mrena, edhe kishin kalablak, thashin qatëharë që ishin do stilia, më spokullet për hajri që aty, pili edhe ngëm. Nuk na bje me hargju, që aty i kërëm kej. Ngëm, ja ja ngëm. Se po më dhej me shtim. Ja për hargjim, për pare, ngëm, për valdetin, ty jo pasha zotën me kon me hek veshken, nuk vi me ta pagu. E di e ku miritu. Se e ki bom mut me nërme thonë tanon. Tanon, gjithë. Për valdetin, unë të rrij mas për pare. Pëllim e. Po pasha zotën me kon sen vi fron. A paguna? Për valdetina? Puh. Për me bora hat valdetina? Te nësa pare. A? Pasha zotën me kon sen 50,000 bohet. Oh. Me tesha, me restorane, me krejtet o sanet. Nuk bisej. A? Nuk bisej. Së tu ka 3-4,000 shi, afruat. Se... Për pare që rëmu, vish, a kënë ra dakord ju bobe djallë edhe më shku mësë, a na presën atje reshan? Jënë të na priti, kom thonë vibili, kom thonë vetë zvivi me Martinin bashkë, edhe ma mirë tha, ata edhe ma mirë than, falim mirë shumë që po vjenë avaj, e njohën e mirë po t'ka gjithë dhe për ty. E njohën e Ylberin, e njohën e është burri mirë, ama është burri vendëst, është burri, ha. Mësë ma presh kutina, aty amonin të akom fëllë, ti se ti e ki ma letë. Kush me fëllë? Kosh me full? Ti. E ki ma let me full se për një. Mu më vjeron pak me full. Kaj të thonë më këtu? Shka të thonë? E hi që shtu këtha mu. Po pësëm të digjë? E. Ma let e ki ti me full për një pëse sa unë se unë... Ja, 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 ja unë me full, ja, zotë në të burra, apo fu, janë mjetë kalablak. Më shtu në për... Ja, ja, Bacabib. Ja, ja. Për nusë të gjollit, unë e kom problem. Bacabib, ti ki me prini, unë e të ri për mas me sene. Ja, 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 hadhe ti. Ani po ngëm, ti... Vish në një mama. Vish një mama. Hajtë marrë të muski derë. Adi livdu e valdetin e thuj kështu. Pasha zotë, pasha zotë. Se gjuna më kam jetë që keqë. Mërë mësë mërze që është, ja ki me bërsh gjallë, këtë fullë. Ta do vjetë, tash do vjetë të ka bo. Unë e s'po këmë se i kësha morë që ashtu si mocën, thesh. Ja, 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 ja. Bile dëshka, bile dë mërë. Se di valaj se... Ja, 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 mama... Mosu bëm për mu, se nëse miritej. Mosu mërzit. Ja, ja, vishë shala... Se kushtit, feje, sa martinë, sa mërë... Pasha, zotë, me pare... Shkele, me... Du mu fri para mizve. Ishë më skider, takuin vlovi. Vishë shala është harë. Po, dhe në vërgjije. I shala është harë. I shala është harë. Hajt. Hadë. Ufa, këm do këtë fitim, jem sët. I shala, mërë Bacabib, dalim këtë fitim. Man, fond, dojla për krizës. Ja, po, po. Ama mirë që e lash kjerën që largë? Pse? Ha? Pse po jopë, s'ka dhe? Që me shku me apel, me golf dysh, aty më farë ty më farë i rekt? Lemar golf dysh, në kishin? Së është kesh, zëtë i pasan kjerët. A? A kanë auto salon të vetin të ashtë? Po, a? Po, të vetin e kishin. A? Po. Aj, ma shala, a, u këshurja japine pasa bon, aj, ma shala. Ja, këta ishin për t'kallëzaj. Valla ka ponu. Këta ishin, ishin të pasën. A? Na foko valdetit u bu. A? U bu. A zëtë mi pas mish që shtoaj fokara lokit shkelën pasa mirë o për ton jetë. O vesh për tu të pëmbohët dimel. Qëra pa cabim? Adën? Ha. Pasha zëtën. Ky, a di sa kushtën ky jashtë? Sa kushtit? Mercedes e qëra? Për bia. Për mu? A? Jebe për bia. Kush për bia? Ja, ja. A që mi ti? Aha, aha. Kof beku. A që mi ti mer bia? Po ti kur më shkon as mi pas. Edhe kur të vinë, ikë për shpijës të... Jam të folë për bija, Bacabib, jam të folë... Po këtë përqatao, me shku mi morë bija. Mos në njënë, hadë. Mësë më masi. Qërë përshëja? Ku? Përshëja. Si kena kukat na përshëj. Ku? Tëtë me pas kukat mu është më tonë. Aj, vëftë hotë. Ja, ja, heqë mu është asë. Azot i pasan rënët, haj ma shala, i ku. Haj ma shala. Ku? Qërë e benvenqit? Po. E, që? Leta shtonë, lese që i lbire. Që? Ani. Ani, ani, haj. Kujtë shku? Ha? Kujtë shku më rëhet së vina? Kështë ka por! Kujtë shku më rëhet së vina? Ha? Që? Shka që? Që? Po shka, lemër që... Këshyrja vetë, la. Këtë mësë të nga prit njerit të dira? Këshyrja vetë shenë. O, lemër... Lemër kështë... Ha, bre? Që mërë njerit të dira? Ani, be, shka të shka? Ku më shka? Vishë të këshyri?
Ti shilla me një herë kohë. Kohë se të rapri një ndër ta. O marak i kom. O e di se ki marak po kshyrem çera herë. Ha bësh ok. Po lëm bëj vetë tak shyrë se s'ka shtuë vjedhën, haj nuk jam. Po jam këna orë, çka këto pasan bën veja pasan. Ani po çaj zeza e mirë. Ha, zeza e mirë. Jemi son me zeza. O, tu mo tjetra. Tu zë tjetra? Ai e si? Mirë. Çe ki punë? Mirë. Ai është nash? Apo lodhës? Ka pa. Apo mërzitës? Ka pa. Qësh për pa karçena e lberau? Mi, mi. Anë, jo? Anë. Këmë bave Martin. Tu ma tjeta. Tu ma tjeta. Aje mori fort. Pukali. Si, aje mirë. Mirë ka të ishte. Aje gjallë. Pukali. Qërë e gërbeqari, të kalzen pasha, zote i shihet mallin ftyrë. Që shqipat, aje është nështë, më të sena po, pas ka morë mollimet po. Po e gërbejti. Valla po, që është po kalaneci? Mi. Apo lëdhës? Ka po. Anë bacan. A shok jo dy, a? Po, po mati. Mati njifme, a po? Po, a. Mi të bërë qëshinë e përbot, si? Mirë. A i një krejt, familjen e këta vlasni e krejt. Për harë që kishë maro shpina, re? Ishala e gëzoni me djeme, me shika, me njipa. Falin në dhe se ju ashtu kështu jeni shumë, po i shalla ka të ndoj pjo. Jem, jem. A, ki vladhe jam në anë që. Din këtu masi, jam anë nash nuk po. Ani, pra, që shmi zabib të gjyshi. Shnash be rahat. Shka i kishë. Ka dorë zotë të tejtë kënë dakik, po njemi sabam, sabam, një, dë, tre, në umër bas. Shqeqer. Shka me bom, qështu. Amon hojde, pojde. Po, po bas. Po, po, qështu që. A unë gjëmë që të dikëm? Ja, ja, po në gjithë me bëjmë mërë. Ja, ja. Mërë, nëse... E pas daki i ka që... Që shapujme në shkollë, e të di shkaj të fullë. Në shkollë, mësafiri nuk pritë. Pa thash, më stasi se një vaqë që kini edhe mësafire? Në jem një familje... A këtë qeni familjara? Këtë familjor... A, një bëqë, pri për pora. Shmartu ujshmi në shkallë, i thë ishë njëri të huj kjarë mera ato djallin, thë ishë të ujshmi në shkallë. Se? Se, shako kërë. Hajt, prina, prina, Ilber, prina. Për jenë morë këtina, a si. Hajt, e bëjtë, më gjëmi. E, mashallah, mashallah, e këzëf shë bëtë. Falnderës. Bas, e këzëf shë bëtë. O, falnderës. E, gjallnik, qështu? Kështu gjallniki. Po që me bon? Edhe kjo jemi këtë gjë ka afru në shpi, po... Po që i ku jamara në ojnë vero? O pak të maqon! Gjeth po ka u hoshë bërë një gjë. O pak të rrec, i si shë izolio me 5 metë, kjo ka shku me 5 që ka izolio. Het, het, hin! Ja, më sa fërë. Kof mirë! Mirë, se këne orë. Kof, kof mirë! O, kof mirë o burra! Marabaj një asinja! Ka më unë. Qatë jenë qyshë? Hajde, e pas në një shëq, e pas në një shëq që ty me ka pojsh borë, se ju në të kaka. Ua, ju bëhë mirë, bura se... Këm do me ti pas e gjerë, ratë qalë. A i e qyshë je? Në, më shka e ti? A muaj? A i një shnash? Në. A i një këtë rahat? Këtë imi. A për lëdhës? Ka pak. A për ta prish një kush? A i e burë i fort? Në, shka e fardjali? Pa një kore. Kë? Një mu jëm rahat, veç kur ta marrë benzin, qatë ditë pak jam i... A ditë pak përdarë, kam. Se të një mon një mujtë së më prekur. Ski faj ola se të diktuin. Po, po, po. Duin qatë mujtë shumë. Qatë dit? Ha? Qatë dit? Te i të arrujnë benzinë. Po, po, po. Ta një mo? Po. Pe di ola. Ja, po. Edhe une që shtu jam, se që këj jemi kur bjen, 2-3 dit e por arri me mu, ma se një në hajtë dhe në për bëgjënokë, në për miqë, në me lozëm. Po kam asko më orë, as të kush më orë, as kan me po. Po mirë bon, Ilber Qushini, sini, mi. A i një krejt, ka desh zërë. Me këta vlazën e me këta mashe, a i mashalla i kuft. Iu, iu. Po atjeta bura, ju boft mirë mishi. Do ju boft mirë. Qushini. Në mjena, shnësh jena rahat. Qush po ka lana ti në gërbet. Ua shra zote, ka marrë qëto dit, a di se a di, në festet, do sene mirë, mirë. Po te dit si gërbeqari ma me punë, me sene po, shaki me po, ku po vjen, këto po deli dhënim. Po vjen njëri, kishe me egzo pak këtë shpirë, te dit se. Na. Sho me pijume të bim, sho me malë qëti venit, me malë qëtu në që i kina shtu e. Nuk kanë për një me. Zotit kina kanë me lanë këtu e, kina kanë me gjeti. Nuk kanë për një me, më së mërzit një se e ka qështu. Ka me bo, Martin, gërbeti e bat vetën. Të që ta shkesh? Më sasisi, si në orë. Vlavin që keshë? Ha, mirë, mirë më këta zdeje që se hanë, mos kider. Ja, zëtë me mor me shqit në asfalt, në vitë barë në autostradë, nuk e shkeli në skerët. Po. Kallë qëmë drejtë, a o që ashtu aso? Me një edhe mushi kosh ka vjen, jeshtë kosh ka vjen. Po nuk ta diki një ti. Dera me thera i mushët. Në lavergji ku kanë të dytë, mos i një konë është arë bashkë. Ha? Si ngatë i një konë. Ngatë. Si ngatë. Ngatë që në konë. Apo ja u konë a mishën këtu me pare tonat. Paguj Ilberi, paguj Martini, hani mesh jo, hani, hani. Zdijet ku shë banë, zdijet ku shë hanë të gjollë. Ja, Allah, pe dihet, me konë bile me ta ditë kush, po ja, apo ta dinë bile?
Po, mirë. A? Mirë. Shqyr. A? Ja, lasjet. A, zote, pasha, zotën, se po të haroj emnin ty. Basre. Basre e gëzosh emnin. Pandit. Pasha, zotën, këshyre një sa të bollit. Këshyre një sa të bollit. Ja, shkëmi një të atre. Eko, a? E qatë na ebë me i pore, e shkëmi gjepë anë dikur za E, zëtë, s'ku ka shështë të shështë. E që unë s'jëmë si ti? E, ti si. E, që ngoha. Ja. Ngoha. Unë nuk jëmë si ti, unë po t'kallëzoj i ri që qështu që. Qashtë. Që kuj më s'të mlemë rajë që ku. Ja. I ri goti po t'kallëzoj vetën e lokeqë. Mm-hmm. Vëqë kërë po shimë më knoqë. Po ka qëlluj pa bom rahatë që mi botash. I ka të zekrat në përbarkë. Ba di hova këto, sa ba më sa ba. Me lome, shpërlome, palumat, lakta me fshi, kjo pëtë motrat. A që unë se kom gojle, na këtë në kësuj, në mësu o bu. Haj që shtu me pakarcuj këtë dy njo. Shka ki me bon. Pasha zotë gjallë të mja pru. Ky ka thonë, tha prugën, tha me gjithë vëz më madhonë, tha kur tjetë lokë lokë. Pasha zotë një këcija i kam thonë një sërë një këcija. Apo merë se ishën papore, tha po, po shkoj 10 ditë me morë një këcija. U, bë pësa të vishë hajrët bojnë? Po, edhe u fëllpi. Kena orë për herë të porë, në ashtë të madhe, mos shëni, të takin me poshë dhe të mësuj, për në ashtë shtoj, kena du mi fart, e du këtë veran, shëshirë se e kam. Shëshirë se, kur banë zotë dikush në derë të borit, e di se nuk është kona o ke fate. Që që banë, që? Që është këthejnë? Për gjizhje, të të hojaje. A mosh ajo, o hojaje, këtina mu më kushtan ka 2.000 franga në mujtë. Ja, nuk u bashkë ashtë. U bashkë ashtë. Ja, ja, bibin e kam shok të mëqëm, nuk u bashkë ashtë. Kaltej se unë për veti ta kam qef me livdu vetin. Sa na gurbegjit ka pak. Do të mi respektu ube. Kaltej që fa njerë jam se kësë pëdim. Bibin që ishë mëtë e njës, është bashkë ashtë, ja. Ma nanë se unë edhe një nona nuk e bon. Po të kaltej, duhet më konë këgje i zëti për më konë si unë, për ndryshës unë e silë gjithë kosh qështu. Qëra ti, Dashamir. Afro pak më nga, se unë s'ni një pak me që të vesh. A ki ti nej vlo që e ki jashta, nej sebep të unë? Kom një gjollë. Një gjollë? Po. Apo ta një mënë heq? Gjollë se ka qore? Po ma një mënë, ka pak. Po, aji, unë e pedi që po më një mënë, pa aji s'kaj një mënë e s'pedi heq. Ha? Allaj sholla e tje. Keti dhe ato të mija të kërgjohë, adhe ato të vetët. No, a për din a je vlo dyet që sebep ti a i sër është jashtë të punua të gjë, mësë më pasko në ti hamumit. Për din po bëhësirin të akum po. Se? Se qërto. O? Po valoj. Po dhe po, po dhe po shakime bon. Shakime, o, kanë rëshu dyoja. Kanë rëshu. Nuk koma si për pora. Për pora një mes këna pos, po mat motin akum. Po. Mat afrum mes veti. Ta ashti. Ja, ta ashti. Se shka u bon, a më mësysh dikush, a mësi morë mësysh veti ta. Vëlla, di shka u bo, më se shka u bo. Qyre thuj një fjallë që në zdi shumë. Më të rëzu dikush, shka gojle, kur gjësë se që është. Ma kësë se mu rëzu vetë s'ko. E që kjo jam i vetë u rëzu. Kësë shumë po qëhet, heqë kur qëshë më drejtuar, për shkom shka i bërë. E zëtë jo këto për mi ditë fjallë, të mi ditë renet, jo pi di një bolë, po më nërë me thonë më të ndërë, s'keni? Ej, ma se do të pëtor pak morë, adin, po kë... Ky pak është si në sposobanu, bu. Shë kime bota, qështu, më shashini për të modhe. Ani? Ani të bo farë përshimi, ma? Mi gjabib, dhavjë, që të fjallë me të thonë. E, po të shë kime e ku më halitë, bu. E ka halitë? Po ma i ri se onë të një gjithë dhe që jush hajtë, hajtë, hajtë. Ta është ti mo, ko, sa e mërë të përzim, këj më së dimu në olë. Po ti, ngëm, pa fulli, unë e pa të dhëmë fjallë, më së falë, mo. Po shë që të mirë, je? Pe e dohën, ta shëllë pak të abini të rëmishë. A po dërë me hungën e shëmë? A? Ane, ane, s'pëtë gjithë, s'pëtë gjithë. Ane, ane. E jo. Po, mërë të në mundurë. Pasha zotët, mirë, ka dohën, mirë. Fëllë, fëllë. Po, kesh ka shpia, une? Nisë pak më abit. Jo. Nisë ti? Jo, nisë, nisë. Une kesh ka shpia, po, fa, baca biber dhe morën, tha, e kam tha nefar mohabete me liberin, a dhe ju kishë pa full, dishka pak më bashkë. Po, maherët e kemi nisë këtë punë. Po, anë, isho allo është harshka do tjetë, isho allo është anë fa... Tek tërna në trape këna prun, tash, vish me lëshu të pushtë. Fa, po, fa, po vjen me mu, thash, po, mërë, për valdetis, i ka pa me jetë i djallë që ty ka shpia. Puntorë është bëllë, se nuk e dija një jetë i djallin. Puntorë është bëllë, s'ki pasku me pasë me ljopë, me vanë, se tash, une e kam nip, e kam djallë dhlaut, po, a dhe se thojnë, ati të mirët e pja hakin. Qashtë të vështë? Pasha zotë, është nuk i ka gojtë babës vetë.
shoqër zotit ka gojt ka dojt, se kjo është shenë yeah. Nejse mo, i ka gojt ka dojt, mo është puntur, është azot e respekton të modhen e të vuglin, azot e respekton babë e nonë, është azot e nuk... Mere pak, mere, mere. Qa janë kryesore kërë respekton familjen? Po pasha zote, po pasha... Jo një mandanve me pjellë, kur shumë pjellin e mirë. Nejse, si së është ma abete dhe në. Ani gjep, pasoni është edhe ajo. Po se këta janë me dhenë, janë me dhijesh, është me dobulice. Jo se i këshyrin, i këshyr valdeti, po... Del valla gjoll, a i këshyr, a i del me dhenë, me dhijin në përmalin fusha, unë i jo në kashpijari. Nejse. Po i biba ma ka përmen ma herët, ka jetë punave shtë të Pasha, qëre, unë e kam thonë, i shodha bini dakord ju, a një... Kësh ma ka për, kjo më ka thonë, të këtër në 50.000 euro më se zhalit. Nuk është puna pare, ma të sabi, jetë është... Ma se banë më habet punën e pare, këto. Po ti që më thoa, bo, në ta dinë të në këta burra, këto se ti bje pishman, një që siti. Pa se bje pishman, nërës të burra, nuk i bje pishman kur njetë me mvro, po, a mira pishman, jo. Ilber, ti e dinë që une kur të më pu, dajmë del nashta. Kur thom ju del ta këshyrmi. E di mi xhabi. Pa u koni sigur 100%, une nuk hi, po kur ti të mas mos këthena. Qika që. E tash ju morda dhe njëherë me të vetë, po a me të vetë para këty në këto lovjem, a po, dolem dikun ma veç, a që shiki i rane se s'pedi? Jo rane t'i kem mirë. E di jo në. Edhe po, a mund pe vlasnejnve s'kam shkaru na, pe me qasijes nuk kam shkaru na. E bravo t'kuht. Fol. Por çka ke ordh o mi xhabib? Ku morr për çfarë? Merë fjalën. Dier ti një herë që të kom pas thon. Çera. Po na po kena shef mora atu. Edhe kum vet shumë vana, kum këshyr shumë vana, nuk kena mujt mora atu na si familja, asu na si xholi jam. E se jo po ne martu mi herë se zban. Shuj pati. Jo. Çe miko. Oo, nana. Me çe. Jo. Jo, se mikin s'ban me re mikin. Unë i kalzej. Ilbero, vesh drejt. Djali u koni martu mja 3 dit. Nuk e dija adin ti. Jo, për këton s'm ka kalzu bim. E po pa shazot, a peshe? Ju po, pas ka harru. Djali u koni martu mja 3 dit. Po me njat hujen, e ato t'huja ta pëdin. Nuk i din adetet forte, nuk i din renet forte. Zdi ti me mojt. Theke po argjën shumë e zishka, theke të ne. Qështë, a? Po thamë, theke, adin. Po. Qëre, une ka erdha këtu, po është plët. Qëqyrë që kishi, qëqyrë që ishi plët. Po mu mëronë sy, po të kalëzaj drejt, e kish me zgjidhë. Po na jena, asi familje që kur të na pilqen, edhe na nuk shyrëm e nuk lakë mujnë. Nuk jena lakë mitarë, bu. E... Ku kështu të thonë o Ilber Shoqi, une e këmë bo një mrazit, e këmë bo kabullë qatë zezën. Më ka pilqy, si këqëllo që ishë. Po, mi qabi, pëse e delë. E. Shpenzime s'ka. Qëta vesh, po du me dvetë, kështu ta shkatë vetë, une kam qefë sëtë me më kalzumës me në dalë fjallë kur, mos e unë jëmë të e morë me gëzu me familje, mu bora hatë. Qa është të është? A hargjën heq? Së hargjën? Ju, a? E mirë është? A, ka të hecë me në mirë. Që po këshyrë si me dishim ti. O, mësina të në mabit, a ka të... Ja, unë e kom qefë që ashtu se qërë është apjo thamë. Jo, edhe juve burra këto. Njerja pa ta shqit një unët një prokulicë. Lje marë prokulicë e mos... Ja, po ka të zëjë që unë e kom qefë me qitë ranën të në skej. Ja, pa ta dhonë, në thash, hajt me bojt dhe të line, që si farë plena, kur e kum po të ngarku gurë. Ato, ja kum këthu, ja kum shku, ja kum morë, ja kum quporë. Edhe njëherë një unët një ljupë, ja pa ta shqit. O, mos jashe për të mollë, Ilberë. Në pazorë, thasha e ki groshtën e mirë, tha pu, valoj më shku në grashtë, kum këshyra e kol groshtën e mirë, se më qështu jena në vezë veselit, pizat jena. E për shta putu me thonë, a e ko të hecmen e mirë? Mirë, e ko të hecmen. A drillë? U, lima, shakibë. Jo, nuk drillë. O, Ilberë. Mos jashe për të mollë, Ilberë, e argjumë i shola nuk. Jo. A? Nuk është argjumë. E pataj, gjoli jem, njo që shketu kalëzu këj, po 3 dit e këthim se në kishë rajt. E, po së të këbora hasë në gjithë. Se heq, asë në dhe asë në shpe, asë në bërë, asë si të sen, s'kishë pasbo. Drillë, kënë të në honë, të kishë pasbo lëmë. Ti thonë, e këna po, baca bibë.
A tha e kena po? Po. Ani? Ani po pe veqe, tash pëse më shpatë. Bacabim, mos e vetë në... Vesh pak, Wilber, mos në shikë për të mojnë se kam dy fjallë me bacabim. Bro, teme, bacabim. Ha. Po tash të kanë dole ato to salonet e grave, që pjë thojnë, apë të e gjyne, në reshin, e asë të ashe bojnë. Ja, ja, ha? Ja, si më stasht original një unë me në gjyë, ashtu. Kur gjej që si të lahët, i e kënë ato. Ja, ja, Martenas, mi gjës bi, sen me në gjyra nuk jap. Pe shpi e stem, jo. Ngëm, a i ka vetë latë që ashtu qysh. Ja, kom po në foto. Qysh është në foto? A? Që ashtu e ki? Qa të shajnë e ko, bacë? O, le, o, bacabi. Ha, bërë shokim. Po i zatë zotit. Shokim. Ha, të falë. Ha, që për plonë. Ha, që ki pak me me që. Qërë, Ilbero, se mu në shta më konë. Po, unë pak që. Në shta mu në konë takon me full. Jemë në full? Po, unë ma fort. Ti për nip e ki? A, po, për nip. Po, unë ma fort. A di, se të të njof tyje, ti njof ta burra, ju zotit dhe është bërë shete. Me herë edhe shpia, se pas e maru shpine mire. Ishala, gëzone, trashëgoni. Po, në kofë se kini rajo të akord dy partë. Ky bacabim ka thonë e kam po në fotografi, ta shka dollë në modë për pora, besa se kina po heshë Ilbero. E kanë morë, na kanë pru në shpesh ashtu, te e din. Nuk kina ditë gjën, ashtu parë për në mjetë. Dam kërë bli, kërë shqit pa, po s'ka se. Nuk o po në shqit me. Ta shka dollë në modë, mi po fotografi, po ani për të tonë, si për ju, si për ne, është ta shumë modë ashtu. E... Tash mos e keni jorë, keni rajo dakord, është mirë apo dhe... A, është e nolët, heq me aprek. E nolët, e monëve. A, në shëshë, shala është me hymër. Me tanat mirat. Me tanat mirat, po thot, mos e zgatë ma te, për ku thot me tanat mirat, kë nuk rrenë. Se gjallin e kam të vogël, a një pikallë dhej ma minë fillim, asë një me së të... Po, pak i shkurt. E kam të shkurt, i shkurt akon. Po, kështu... Nuk e alëshon u një unë 2 metra mu koni malë. Po ja, le dhakos. Ama po thëm kur të hypë në ta. O, le marë kur të hypë në ta, mos... Po thëm shara nuk shijet. Ilbero, unë e kam thonë në kovë se ju bini dakord. Në dakord, na kina pasë rrëmë. Po, me drejtu e drejtu e të kërëzë. Saj, valla pu. Baltash. I kene për masë për pore, shka është nevoja se nështë në me lazëm të ashtë mi për me në pore, të nësë unë e di se pasunie të mirë. Për burë, të mirë, për dama qinë këshyru mu, për ka këtu, këshyru këto. Qaja është, që në kërësyre, se kë bibo më ka thonë ma herët, tha unë veç vlavin e më të prit, bilo mu vanuve, ti të shajerës, se ne nga posionë ka herët. Po, e, ani, nuk është problem, unë jo kam thonë për pore që ku janë keq të burra ashtu. Shka është. Për me kry prej asë të këtjeri të rratë për me... A? Mas, ma, me si qitë filtë e mërë më të porë. Përshka? Mas e ka këto njerës të një, dësh me përgjigjë. Mërë i kjo arë një i të huj mrena në shpi. A përgjigjë, pa thamë? I kjo arë për gjallë pasha zotë me konë sen të këtjeri 1 milion. Të kam thonë 50.000 me konë. Po 1 milion nuk i ha fjallë në rësuj këtë në burë. A, një të mirë. A më moj Për gjallë dë vlaut. A ka fatë në regjistrim, e në pasaport, po du me thonë, a ka... Dhe marë në pasaport. Pu, pu, krejt ta me tanat. Një me? Krejt në regull është. A, më tranu, krejt me... Dhe në me mësit në male, hajtë, zote, boftarë, dhe shka se jam ka marrë vesht t'i shko zhonë. Ani, ani, a ka qiftelija në esan që aty, a mujna pak me asë... Poj, tanat janë, e mirë se ju ka prunë zëvëti. O, mirë se ju gjithë të mëllë. E këtë punë mi gjabive qesmin, ka da dalë të iskejtë. Po, anën e të knojnë, këta në 2-3 kongë se... Qështë që kemi posë fjallë, qashtë të jenë, vlavin e pasë që besnek. Po, pasha zotë, ja, po. Ja, besnek. E që shalla fjallë që janë. Po, më besnek ajo të di. A? Ka dalë, fjallë të mëlloja për në ka balë. Po, më besnek ajo të jeti ma mirë. Ja, ja, mos ki dertë, mos ki dertë. Ja, ja, mi dalë në rajnë i liberit kur njo. Do probleme. Ja, ja, unë e kumë pozorë me shti në thomë që të se motani në stanin ty. Masim ka orë në konak? Ishola vish për të mirë. Hajtë ju lumë shingisht atë të herë, prana. Au, po, fort për fshishe. Ha. Ruju pjak put, ha. Jenë shpet huj këto, ma. Ane, ane. Hajde zemra ju kënu. Po përshuaj në pak, ta një apet. Ane, ane. E nisëm që të më abet, a i berë. Po, kësme. Ane. Për që ata edhe janë ndedhe, ta? Për që ata? Këtë këmë vetë. Amo për këtë këmë vetë. Ma mirë sëtë, se masani më ndollë problem. Po, që të vetë me se i ti bëti, nuk janë të vetë me bacabibë.
Si? Nuk janë të vetë me që tu të vetë me si ti bote. Jo, jo, Marten, ma mirë është me vetë që tu. Po thua. Se e kam shokt më që... Me ngarku, mi që dhe shtonë. Me ngarku a bonë kështu. A, është e furë? E furë, du. A, bje për tuk, a? Ja, ja, s'vjen për tuk e. Po të vetëm. Sen t'keq, shpetë unë s'mojmë, mi që tip. O kërë e di. Goja t'lu. Au, rap, to, rap, to, rap, to, rap. To rap, to rap, to rap. Sa rap, sa rap. Shkrujke dhe gazeta. Jeeu, sa kisho thon, mare qaj, mare nës mangi. Qa! Që se ja putën, ty be për padik. Sa të jeta kur hukten se jap. O, lej kam tojt. Po, gzim koki, gzim. Gzim, gzim. Nuk zosh, gjithë mo nuk zosh. Hajde shuplohet. O, te gzu djali. O, ne po mushtone. O, s'ki shka mu mushtu, se ka on familjet mollë. Po, që me yme. Check never up. Ah. Ajde, ajde! Shaki shotor, mërë shok, qaj nës marigi. Sha! Se jam utën mërë zakojnë. Jetar sojtoj, jetar qëll utën se jam. O, për bëjnë, o mërë kretan, kjo me gjak. O, për pajlonë, në mërë me gjak sa fri. Po të nashka. Po të nashka shumë. Ha? Po të nashka shumë. Të mëre? O, mi se qoja pa në rezolini. O, mi se jere mërë po të faqen zi. Që shto pritit, Martin Shuki? Me këzim, me ari. Pasha, kip një metë. Ju zote bareshet, ju dhasht, vish mos mi u mështu ju. O, kje gërë që kërë koj shëti. Anë përë i fridën pashtë në tine. A kime nejtë najdit? Kime nejtë e sa da krymë që të punën me bibën e do të hezme. Ishola harë, ishola harë. Pardëm ndere. O, ka që ushin këtë venë ja panqin. Shka u njësë edhe ka mu kry kisme. Kisme, kisme. Po më fejke dhe ke kam vlamin besnik. Ja më s'ki dhe. Po, mi gjabi. Po, mbojnë mu kanë mo. Po, ta është të shpijat moderne. Ani, ani batë se që. Kanë thonë, nërë këtë trupi. Po, ka është të batë. Ja, du me bo dhe unë e kisme. E banë. Du me bo kisme se e kanë vanu pak e poj. O, dhe shpija po batë zbibje, e shpijne. Ka po zrak, po gjënohu e në herë. Po gjënohu kisme. Aha, ja, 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 zëtë, ja, ja, kanë bo batë zbibje, he, atër. Jo, be mi gjabi bishola, se ka bo atë onë. Ja po, vëlla. O, shë jam të ukullë vetë, po du me su. Në rrëmër dreshën barë të honë. O, një mësat, një mësat, një mësat, një mësat. Këtë bëzhë nukët mërësë në të gjëndë të mëjë. Këtë që në sërajë. O, një mësat, një mësat, një mësat, një mësat. Bëzhen unë këta. Jo marë pasha zotën, jo marë e këtë marë e këtë. O të Ilber, ja kam pa po mërë e me ti fashpijë që të njëshin e dishka mjerë, ose ja marë. O më mërë me një dhe vlajt e ke bo. Goj shola, po. Nuk sa hupke. So be ku zhinë ja kam bo. Që shenjohë në minë gjëmbi, që kam shëf, sa hupke. A një himote, ha? O, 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 ka pos në orma herët për këtë pun do dha pa vlau tha smoj me shkoj. Ja pak, pak nësë në shkoj. Pa të vetë ty tha sen zbaj. Nuk e shkeli, ha. A është dalavërzia dhe Ilberi si tja jo. Ha? Ma më dhe për një ma prish punën. Vishem të vetë, ma se, a është dalavërzia. Ma të ma qenë. Ma njëri, ma pishnik.
mai, ma, ma, ma puntur nuk ka. Si unë bre? Si ti, ha? Oj, karra shumë e bjo për shtalën vjet. Ha? Oj, për shtalën vjet, aj po, vaj karra shumë e bjo për shtalën vjet. Jo, jo, si më të zikë gjo. Jo e veta, o për të levdojnë, për thotë të borë mirë, ha, e shumë. Po vetë, mi, shumë, i zikë maj tje. Erqa ushe, pë, oj, do i shkuar lorë. O, zamra o kljof, të gjemohu. A, halal i kljof. Ama nani, ama rritë, rritë, rritë. Ja, ja, rritë. Kam një mërë. Në me se unë një që. Ama në 200, në 500, që se morë në asë. Ama, ama, ama. Ama në një. Bëllë t'i, vë qëmë. Vishë pash minë rupa. Si besa, po mbi gjoni. Jo tregnona me gjyse më zoni. O bo që zamra të njërë. Tregnone so mos jashtojme. Për pajtim du t'i shtërëngojme. Që s'kej? A? Po për që? Katolike dhe muslimane. O që s'kej? Që? Në kje shëtën për zhalitën. A e kem një nërë. Aha. Aspe ha? A ta hollë të unën? Qa sa ku kam qëtë minero? Falë më lëkë. Hani, hani, hani. O, me njerë këpëshi. Kur gjo së kja, ja. E pasë vlavin? Ha? Vlavin e pasë këgje? Ja, nuk e zhali. Sme zhalit ka? Janit jetri t'i shkojmë në dojnë. Vishpa, pa ma Allah. Ha? Ha? Ta përstojmë shku me ngu, pa. Hane, hane, njoj, njoj. Marako në muzik, pa sa bimë. Mi gjabimë më ka thonë, tha. Se zhali i tha vlavi. A pisa me radu o burat e levte. O, t'ja më njollet, a na skender vilte. Zamra ju kënjë! Bash, bash! Opa, bravo! Kjo falej bo, si se piju hupi! Orosinje kastriotit, shto i dalim zëtën e pikume. Qo qatë mija penonet, qo Prishtina ua e pe Tirone. Va, va, va! A pun se ban? Qër mesalje dhe qameria, unitet, atë e këtë Shqipëria. Halal ju klub! A, bravo ju klub! Bra! Hai zabra ju klub! Po, ja marako. Au, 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 që pe kalkan, po kalkan. A, va, va, va. A, va, va, va. Ja, zë të pe kalkan. A, halal ku. Por që ata e këmë prunë se e di që je marak. A, shahira. A, që të lija sharkia mund të ranan, po kalkan. E, u, Martin, Martin. Martin. Po, ja. Që gjuj, që që kaj pore, që? Ja, që të mërë, dymi arë, ja, që të mërë. 2.000 euro, kaj 500 euro si të? Nja, 200.000 euro. Të ku pëtë? A? A jo, këshu? Edhe ka gjollën. Falimi e 750 euro. Më srajmë aftë, më sërët. Pirte në Shqipe, o, të bashkojnë, pa Shqipërinë të po, zamra o kënjuf, të gjemu. Po, në mirë shumë më bakë. E në bane halal zametin. Au, qështë për nëzërë kanë bakëshishin. Amin, amin. Po, ma qështë jemu e gjithë ma epë, qështë se di. E, se nuk ina fort edhe me... Ja, s'kina vakë shumë. Qërë vakë? A banë me ngu veç pak, se kina një farë punë e shumë më rëndësi.
Me Ilberin, me Ilberin kina na, mos kide. Ilber. Unë nëmë që bje. Edhe njëherë për të veti, vlav jam. Masë jem qëtu, masë anë e na që shtashe dhe në fillim, të loshe nuk du me posë. Kalëzëm i behonë në qëfarë i ka. Behonë në s'ko, kur gjonë. Nuk ka. Me saglonë me ki. Hiq. Edhe njëherë për të veti. Jashtë nuk u konë halo. Ju, a? Ja. A ka heqë shumë, o t'i gjonë. Hajt bërë, më të garantu, njëri për të garantojnë, kur të thotë kësh ashton saklom. Saklom e ki. Me garancionë të të vonë. Nëj defekt a koha mund të këmë. Defekt. Nëj grith, nëj kunë, nëj. Më se ashe për të madhe, i bërë, ose... Për të ashti... Pak, se në spesë bërë. Vesh, ade, apo bërë të akort, mu shumë në bërë për harë, kë... Edhe mu shumë, ade në kofë, të në ashtë... A i bojnë dritë mirë. A i bojnë dritë, a? Me të nësenët, mi shabit. Ani. Dalavere të onë s'ki dalavere. Shabit, është më rëndësi. Veq o punat e ti, mi shabit, që a i e ti razit. A bon me dojnë me pravu. Kanë me... Qësh me me pravu, mërë. O, dhe se unë shkrujot të qurë të gjore, dhe sa pare që ti e dojnë për të ti. A dhe sa pare që ti, po t'ja thoa 50 mjerë, ja. Oshtë gzim, mërë, oshtë gzim, mërë, oshtë Me familje më të e morë, unë këmë të e morë. Ti në zasim të e bërë. Të gjallak sim të bërë me ta. Ndash njehi, ndash mos i njehi. Si njehimi se i besoj Bibës. Ja besoj mu, ti. Ja mu më besoj që ti. Ja, Bibës e Bibën e kam shra. Qëre bacë, kalë zove, na jena të e morë me gëzu, për familje. Për familje. Na nuk jemë të e morë për trikti. Kërë familje e unë se ka posë kësi Maroki me bo trikti kësi sana. E di. Të gjallak. E, masa njena, nuk kam qef me mdojlë problem. A unë të përgjigji, edhe që shka për të thëmë, boni nuk më dullë, që shmë thot tre ditë kur boni të këthej. Qërë gjinë në kejtë dëshmitori ki? Që shmë të këthej. A, në është ni. Më mërë se në rrëhe. Ja, valo, po shka të pjo boni. O, më se në rrëhe. Ua, i së palin mo. O, më se në rrëhe. Ja, ja, që? Që shmë të këthej. Dhe që gjikë si në? Më më tërthu nuk më që. Ilber, mësja me tratu, së tratoj. Mësja shepër të madhë. Veq i shola, Martini nuk tratoj. E se ka në gjyrën e vetë zezë, për thëmë. Se shka së përbojnë sëtë. Qysh? Në mërë se shka shku në sëllë. Qashtu qysh është? A? Në gjyra është original. A ma banë mu për harë? Për haj. I shola e këzën Valdeti. I shola ta këzën Djoli. I shodha me herë shka pëthu, me morë me kjera? Po thëmë, po. A dal pak, vish po kom qef, se jo që nëjë qef që s'pët të sërë qapë një. Dil pak, dil pak. Me këqyrë, po thot me këqyrë. Po, po, e dim në e kemë kryma herë. Tenë fëmë katungë në të bua dhe këthënë. Hadë, batë, me të mira, e i shodha vish për të mirë shimi. I shodha. Hadë. Shodha një mirë. Asë më stanim. Rënë, asë mëse zhalit, zhivate për knaqë. Milion mëse dhe zhalit. Ua, këshiru mua. Ua, shka më qyrës për të shohë rollë. Ha? Për rollë më në për të shohë të e jenë. Vetë në ikonë që shërënëve, pa punë, heqë, tenë që të dakikë që shtu këmë rëjë. Hajde për të mirë, po përshë. Hajde për të mirë. Hajde për të mirë. Hajde për të Halë, pejsë, mërë të kësë uvës, më ka lyshon, po, të këmë pri. Malë, të mirë, kështë si ikë. Po, të këmë kësë me, përmë zemi. Kështë me posë. Ja, po. Po, në foka jemë, po të kanë dhe drejtë. Ma që pa të bo marak. Po, dhe. Shtë posë kësë. Ja, ja. Edhe në të ashtë të mashtë. Masë, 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 të mashtë për gjollë, se musë më kishë më kërë. Qështë për thu? Ku janë, ku anë shtoj? Që, hadë edhe pak për pora.
Peçi tu. Po vesti plaça bib, sa ona. Peçi tu. Çu dush, ndash, hajde ndash. Peçi tu mi xhabi. Kaç tu? Knejt. Sa të zejë zëmbëç. Cëllë ndush mi xhabi. Ja të zejë, nuk të kalzova në kasë. Po. Ja ja të zejë, zejë më marak. Po dal pe provoj pak, po thot mundesh me me dorë. Me provoj, të di çka të fol. Po de. Po të provoj me këshira, po çha po hes. Na. Mos po mësh më të ngjofta. Ai po noin. Na çuj çat drejt. Po në dekreto. Më kisha po drejë. Dalë veç patë. Ha, da. Shush dalë ta provoj. Po te? Ai te morë për valdetin. Po te për valdetin. Për valdetin. Po ne valdetin. Se ti mos më kështë marë kur. Ha? Ti mos më kështë marë kur. Shka me të morë? E shka... Hajde të di gjo. Qatë punë që këna njësë me bibën. Qatë punë që këna njësë. Për djallë t'ina. Për hajrë më bënë mrana. Po shorin e kretëm. Po ja dhash por. Po. Jo ma e shforet, po shka këtë me provu, ba Cabib? Bim vinde? Shka? Bim vinde? Pa e vetë sha unë a drill, a hec, a ne e mirë. Ti që të kjo, Martin? A veta për vetla të iko. Ba Cabib. Ha, vetla të i të lirë. Ilber. Ur në, na e kemi kry, porë t'i ku morë, pishman s'ko. A nuk këna arë me zonë qikë qëto për valdete, këna arë me morë kërë për valdete, na? Jo, jo, për qikë. S'kemi diskutu, as kemi përmen qik. Po po muhabeti për BMW, po t'ja i bodolla, kusht tha t'ja, unër pas ke po arë, për që fa nusë valdeti, që këtë full, a i gjolli njëherë ka thonë t'i bëjt 30 vjeta s'du me ni, me lana ju mësu që ashtu, zdën. Aha, a e pat nusë. Gjolli po do kërë. Po të mirë, 3 ditë si najti, shkoj. Kërë po do në gjolli. Gjolli po do kërë. A, po me epti mu se të porë. Ja, ja, ja. Porës s'kvejnë. Ylber, Bacabib! Ha! Ma mërë se i kam pru porët me nresh shpimar me të me zbani hajgara me më... Na të pazorin e këndi kry. Shtu këtë më hisht në hak. S'ma ki renovu temën, s'ma ki izolu, shkën nresh bëgjënongëve miqve, qep t'a shkun, t'a sot me erë më rujti të rujti briski bërbirit. A, është sa hi? Si një që bojnë dë! Ko e ki ftyrën, Bacabib? Kam falë të Ylber, veç pak se i kam dy fjallë me vlasë. Ko e ki ftyrën të pështy në rësy njerët huj? Jo, jo, me pështy nuk banë. A? Se pa të gjenë. Pa shazë, zotën. Edhe qik nuk përmenëm? Jo, jo, qik së përmenëm. Në herë, qik. S'kem përmenë. Po këtë shpia më thajmë ka du me borë a hajtë vërë. Mas rajtë, kështë farantë që. E, ti. Mas rajtë që s'ku të thonë asë një herë. Me borë a hajtë. A me borë a hajtë me kerra? Me kerë. U jara bi kur mos e gëzofshi. Kur mos am rrift ymre as në zastavë me hypi, jo në bëmve. Kjo se këzëm për këzët jolli. Jora, kjo për jolli këtina, ti ku këtë madalë vërgjisi për Cabibi jemi. Që ne kemi kry, para gjenve. A gëzëj, ashe gëzëj. Ti 100.000 euro i këshedon për bajanat, e për Gjorë Vlavit nuk o shumë bre. A, që? Nuk o shumë bre. Po ma hep dorën. O, lukë në grosh në ti dorën. O, dorën të hap. Po, kjerë u kry me halal, me ba halal, isho Allah djoli e gëzën. A ne e gëzov djoli, a ma ati ku ke dalavërgji si baca bibi jemi. Na nuk im dalavërgji, na nuk im dalavërgji. Pun kryna, që të pazot. Pun kry? Hajt Martin, për të mirë, a po vje me mu? Ja, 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 unë e shkova. Haj. A qka shpejt në vërzuhet vlavi, ha? Ha, o të reco, hes ma që të. Haj. Kur kom thonu në kjo ma pjesë, ma qenë nuk ko, ku shumë bisejke. A, pot, shumë që t'ingro. Se të pazorë s'ke nga bënë kështë. Po pazorën e dojë mënët. A? Pak. Dhe shka bënë? So, po mje, pajtë, po talonë shpyrë të tonë. Se po në njënë Martinë. Ju bësë njënë, ju bësë njënë. Një dhejtë që? Po thua? Po. Bëllë janë. Bëllë janë kështë me të kam jetë me shku, e kam jetë me shku në Dubaj. Po. Por po shenë dhejtë. Pa. Pa e ty. A ta hëtë samë. A, qështë zateta në shakt A ti njëhe unë se komarak? Njëhe, kom qef me loka pak. Kom qef me loka pak ishte. Veç mos në shre. Një, dë. Mos po vjen e kasa e. Tre, kotër, pas, gjosht, shtot, tjet, nën e gjithë. Ja, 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 bim. Dhejt, që me mërë. Ja, ja, ja. Ha, ja, pas, ja, ja. A po dami në mërë. Që ha mës bësaj. Ani dhe hajtë se po të bësaj. Që unë po të bësaj. Bishë dhe njërë. 2, 3, 4, 5 Rujësë po vjenaj? Ja, 7, 8, 9 Njaj ma shpet? 10, tamon! Tamon, ha? 10 Falim një shumë A mi ka dhe vlavis Tamon mi ka dhe vlavis Ja, tamon, ja, nga ma jo është i përpekt Po t'kallë zinë në bankin zirë Puha, njërë Ja, nuk kom e tonë Ketë një post
Për në me të parët, shtire ko të qenë zirëve, shku qenë zirëve. Qështë ke kuptaj ke këtë muhabetin të unë heqë, bre? O, fillë është taj. Ku? O, ljëtë. Kësa kemi zgot jetë pravodjohë? E ka borë në spasëbana të. Ma, të falem në shumë. A unë qirë si në tukire, në kërë. Tukire. Shumë falem njërë. Zoti breqet dhorët, edhe njëherë për të thëmë. Ishola e këzëm këtë shpimë me familje, ishola ku kësë një për ju. Hadi pas, falim një shumë për të mirë. E, mërë habib, valë habib. Qërë për shka për shpa, nga një mirë. Uë, më nënqë, se une nëna nuk po. Irë pas një cendë këtu, japë shtila, japë shtila, do përgjike një minusë, një qike, sënës në ryshe, mi pas tonë ati, kur, si zdo që, rrënin drejt botët se sopni. Edhe këti arrujta një dy mishe, Ilberit, i njësha kështë u bënë në letë, alo, pa u bënë dhe 12 minë gjekë. Hajt, dy vinë, po! Eu! Vaj, që ka thonë, më nëshë me thonë, nëshë me thonë, gjoma. Shpejt e kemi kry. Ilber. E këzofsh. Faleminderit shumë, edhe ti ma keni mu të rrit njëra. Kom një mu. A ma bën halal këtë mu? Halal. Shola se mërvesh për këtë punë këtë. Ju balë me morë vash më stanin. Me të halal për mi e ki. Halal këtë shola të ashtë dhe djoli. O, faleminderit shumë. Kalosh mirë. Hajde me të mirë abat. Që është ashtë kur ta po të qeti. Kam qef dyqysh asfaltin me blu. Mushe.